Ruaju nga lutja e të dëmtuarit. Në hadithin e Ibn Abbasit, radiallahu anhu, në përcillet se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kishte dërguar Muadhin në Yemen dhe i ka thënë: ruaju nga lutja e atij që është bërë pa drejtësi, nga se nuk ka mes saj dhe Allahut pengesë. Kuptimi i hadithit. Kur i dërguari sallallahu alaihi wasallam dërgoi Muadhin në Yemen që t'i ftoi ata në Islam, të cilin e porositi për disa rregulla shumë të rëndësishme gjatë thirrjes së njerëzve në të vërtetën e vetme me të cilën erdhi ai. Prej porosive, të cilat i dha Muadhit radiallahu anhu, ishte që të përqendrohet në vendosjen e themeleve të drejtësisë për individët e shoqërisë, duke pasur kujdes nga një lutje e një të dëmtuari, sepse lutja e tij nuk refuzohet, siç thuhet në fjalën e të dërguarit sallallahu alaihi wasallam: mes saj dhe Allahut nuk ka pengesë. Rruga e saj është e hapur, pas një pengesë. S'ka kush që e pengon as që e ndalon. Në këtë hadith madhështor flitet për një çështje të dukshme që ka efekt të madh në ecurinë e thirrjes, që ka të bëjë me kujdesin e zbatimit të parimeve të drejtësisë dhe kërcënimin nga padrejtësia. Këtë e hasim në fjalën e të dërguarit sallallahu alaihi wasallam: ruaju nga lutja e atij që i është bërë pa drejtësi, që ka kuptimin kujdes nga ajo lutje, vendos mes saj dhe mes teje një mburoj, e që është zbatimi i drejtësisë dhe braktisja e zullumit. Më pas, erdhi sqarimi për peshën e madhe të kësaj lutje tek Allahu duke thënë: mes saj dhe Allahut nuk ka pengesë. Nuk ka gjë që e refuzon atë lutje, edhe nëse tek lutsi gjenden pengesa të pranimit të lutjeve, si ushqimi haram e të tjerë, siç tha i dërguari sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër. 3 lutjeve u përgjigjet me padyshim: lutja e atij që i është bërë pa drejtësi. Nuk është kusht që i dëmtuari të jetë besimtar, dhe një lutje e jo besimtarit arrin tek Allahu i madhëruar, nga se kufri, pra mosbesimi, është në dëm të vetes së tij, siç është transmetuar në hadithin e Enes ibn Malikut radiallahu anhu. Lutja e një të dëmtuari, edhe nëse është jo besimtar, nuk ka pengesë. Ky hadith shpjegon rreth lutjes së të dëmtuarit tek Allahu, posaçërisht pasi që Allahu ka marrë përgjegjësi që t'i ndihmojë, siç është thënë në hadith: ruaju nga lutja e atij që i është bërë pa drejtësi, nga se ajo bartet në re, e Allahu thotë: betohem në krenarin dhe bujarin time, do të jem në ndihmën tënde, kurdo që t'jetë. Historia është e stërmbushur me rrëfime të popujve të mëhershëm, të cilët udhëhoqën e më pas u shkatruan. I tërë vendi u shkatruan nga lutjet e atyre që u bë pa drejtësi dhe të cilët u ndëshkuan, si faraoni, i cili u rebelua në tiraninë e tij, u bë mendje madhe në sundimin e tij. Kështu që u shkaktoi ben Israilve ndëshkime të lloj-llojshme, mbyti fëmijët, e femrat i lindte të gjalla. E Musa alayhi salam nuk ishte rrugdalje tjetër, pos që i tregoi popullit të tij rrugën e ndihmesës mbi armikun, e u tha atyre: kërkoni ndihmë nga Allahu dhe duroni. Surja Araf 128. I urdhëroi të kthehen tek Allahu i madhëruar, nuk u mjaftua me fjalë, por pasoi edhe me vepër, në mënyrë që populli i tij ta ndjek atë. Kështu që ngriti duart e nënshtrimit për Allahun, ju përkushtua lutjes kundër faraonit dhe ndihmëtarëve të tij, si e përmend Allahu. Musa i tha: o Zoti ynë, ti i ke dhënë faraonit edhe parisë të tij stoli dhe pasuri në jetën e kësaj bote, por ata, o Zoti ynë, na largojnë nga rruga jote. O Zoti ynë, shkatërroje pasurinë e tyre dhe vulosi zemrat e tyre, se ata nuk besojnë, përderisa të shijojnë dënimin e dhëmshëm. Surja Yunus 88. Allahu ju përgjigj lutjeve të tij, e cili ishte përfundimi i faraonit. E fundosi Allahu atë së bashku me ushtrinë e tij në det, e as që i bëri dobi pushteti e fuqia e tij. Ky ishte dënimi i tij në këtë botë, e në botën tjetër nuk ka për të gjë tjetër përveç se zjarri. Allahu thot: zjarri, të cilit i ekspozohen në mëngjes dhe mbrëmje, e kur të arrit çasti, dita e Kiametit ju thuhet: shpini i tharët e faraonit në dënimin më të rënd. Surja Gafir 46. Një shembull tjetër, ishte i njohur që banorët e Medienit hanin në peshore, duke nënvlerësuar pasurinë e njerëzve. Përkundër kësaj, kur peshonin për vete, përmbushnin të drejtën e tyre, atyre u atërhoqi vëmendje Shuaibi alayhis salam nga kjo vepër e ulët dhe u tha: plotsoni matjen dhe mos u bëni nga ata që mungojnë në matje, dhe peshoni me terezi të drejtë, dhe mos u apaksoni njerëzve gjërat e tyre, dhe mos bëni nga tërresa në tokë. Surja Shuara 181-183. U tallën me të, e përqeshën, e kërcënuan, e sulmuan, kështu që kërkojnë nga Allahu t'i dalë atij në mbrojtje,
e lutja të me fjalët: O Zoti ynë, gjyko ti drejtë në mes nesh dhe popullit ton. Ti e gjykatësi më i mirë. Surja Araf 89. Kështu që Allahu ju përgjigji lutjeve të tija e dërgoi mbi ta një vap të madhe, nga e cila nuk largohej etja e as i paksohej vapa në hije. Më pas u dërgoi një re të madhe me vetëtima dhe me flak, e më pas u erdhi atyre një zë i fuqishëm nga qielli dhe një dridhje e madhe nga toka. Kështu që si u bëri dobi pushteti dhe pasuria. Shembuj të tillë tregojnë për madhështinë e kësaj çështje dhe pozitin që ka te Allahu i madhëruar. Zullumi është prej virtyteve të ulta e sjelljeve më të liga. Për këtë, Allahu i lartë madhëruar e mohoi një gjë të tillë nga vetja dhe tha: me të vërtetë, Allahu nuk u bën kurfar të keqe njerëzve, por njerëzit i bëjnë keq vetvetes. Surja Yunus 44. Madje e konsideroi haram për veten, siç shndron në hadithin kutsi: O robrit e mi, unë kam ndaluar zullumin për veten time dhe mes jush e bëra të ndaluar, andaj mos i bëni padrejtësi njëri tjetrit. Zullumi është një prej fatkeqësive më të mëdha me të cilat u sprovua njerëzimi. Është një e keqe për një individ dhe për një shoqëri. Nuk ka asgjë më të keqe që i godet, posa që zullumi të jetë shkak i saj. Të realitet, Kurani e pohon dhe sqaron se shkaku i shkatrimit të fshatrave dhe popujve ishte zullumi që ata bënin. Allahu thotë: dhe ne kur nuk e kemi shkatëruar vendbanimet, por vetëm kur banorët e tyre kanë qenë zullumqar. Surja Kasas 59. Dhe Zoti yt kur nuk e ka shkatëruar vendbanimet padrejtësisht, nëse banorët e tyre kanë jetuar në harmoni edhe drejtësi në mes vete. Surja Hud 117. Prej ligjeve të Allahut në univers, siç e potencon këtë shehu Islam Ibn Taymije, është që t'imposht shtetet tirane edhe nëse janë shtete muslimane dhe të ndihmojnë një shtet të drejtë edhe nëse është shtet jo besimtar. Atëherë, drejtësia dhe e vërteta është themel mbi të cilin janë krijuar qiejt e toka. Allahu thotë: ne kemi krijuar qiejt dhe tokën dhe çka gjendet në mes tyre, me qëllim të plot dhe me afat të caktuar. Surja Ahkaf 3. Kush mediton rreth librit të Allahut dhe sunetit profetik sallallahu alaihi wasallam, do has në shumë tekste të cilat e përçmojnë zullumin dhe zullumqarët, duke u atërhequr vërejtjen e njerëzimit për këtë veprim. Allahu i madhëruar ka përmendur zullumin në më shumë se 240 vende, duke tërhequr vërejtjen nga mjetet e ndryshme dhe burimet e shumta. Herë duke mohuar këtë atribut nga vetja e tij, Allahu thotë: e Zoti yt nuk u bën zullum robërve të vet. Surja Fusilet 46. Herë duke urdhëruar për drejtësi mes njerëzve, qoftë edhe jo muslimanët, Allahu thotë: Allahu, me të vërtetë, urdhëron që të veprohet me drejtësi, mirësi dhe të ndihmohet të afërmve. Surja Nahl 90. Le të mos u nxjisë juve urrëtia ndaj një kombi për të bërë padrejtësi. Bëhuni të drejtë, se drejtësia është më afër takvas. Surja Maide 8. Herë duke përçmuar zullumin përmes përçmimit të atyre që veprojnë me padrejtësi, të shoqëruar këtë në mblerësim me urrëtien e Allahut mbi këtë veprim, sikur Allahu thotë: fytyrat e njerëzve që do t'i përulen Perëndis, të gjallit, të amshueshmit mbi qyrësit e gjithësisë. Do të humb ai që ka ngarkuar të keqen, që i ka bërë shok Perëndis. Surja Taha 111. Njëkohësisht Allahu përshkroi çdo gjë përpos shirkut me padrejtësi. Allahu thotë: ata thanë: o Zoti ynë, ne vetes i kemi bërë dëm, e nëse ti nuk na fal dhe nuk na mëshiron, ne do t'jemi nga ata që janë të humbur. Surja Araf 23. Ndërsa sa i takon sunetit profetik përveç hadithit të cilin e kemi paranesh, janë edhe shumë hadithe të tjera të cilat na tërheqin vërejtjen nga kjo sjellje e ulët. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë: ruajuni nga zullumi, nga se zullumi është errësira në ditën e Kiametit. I dërguari sallallahu alaihi wasallam e rinjosi këtë virtyt tek sahabët e nderuar. U sqaroi atyre se kjo është prej ligjeve të Allahut në univers, të cilat nuk ndryshohen e as anulohen. Kështu që ndaloi nga zullumi. E përmendi tregime të popujve të mëhershëm, të cilët ishin të padrejtë, të cilët u ballafaquan me ndëshkimin e zullumit që në dynja para ahiretit. Zullumi ka pasojat e tija negative mbi një individ dhe një shoqëri në përgjithësi, kështu që nuk mund të rregullohet një jetë pa drejtësi. Për këtë i dërguari sallallahu alaihi wasallam u kujdes të mbjell të parim tek Muadhi, e udhëzoi atë të ketë kujdes nga lutja e tij që i është bërë pa drejtësi, siç është dhe e përmend në lutjen e tij: o Allah, kërkoj mbrojtjen tënde të mos jem prej atyre që bën zullum apo të më bëhet zullum. Lusim Allahun e Madhërisëm të na shpëtojë nga zullumi dhe zullumqarët. Amin.